Për ta shpjeguar dhe për publikun, Instituti Europian Bashko sot ka bazë të një studimi, ka prezentuar tre tabela, le temi këshu që kanë të bëjnë me kapitalin shqiptar, dhe i kanë darë si pas tre indikatorëve. Indikatori i parë është kapitali aksioner takues, që është vlera financiare aksioneve të secilit individ. Të kuptohemi, ky studim është për individ dhe jo për biznese, që ta bëjmë të qartë për publikun. Indikatori dytë është kapitali neto, i cili nënkupton kapitalin takues, por edhe detyrimet e mundshme që mund të ketë patur një individ për vitin 17, dhe në fund është tabela për sa i përket fitimit neto në vit të këtyre personave që ne kemi renditur. Tani, këto janë tre tabela, ku gjithë se cili pastaj më pas mund të bëj një analizë më të sofistikuar, ose çdo ekspert mund të bëj një përmbledhje për të dalë në një listë të përbashkët. Ne nuk e kemi bërë këtë vit, le të themi kështu, por studimi është gjithmonë në përmirësim dhe kemi dashur të qëndrojmë te këto tre tabela. Dhe ajo që vjet re, unë nuk e di nëse mund të lexoj. Po patjetër. Emra sa ato pesë qytetarët. Ajo që vjet re është që nuk ka shumë ndryshime nga vitet e kaluara, siç e përmendur ju. Po? Shkurtimisht unë po lexoj, për shembull renditja sipas kapitalit aksioner takues është i pari biznesmeni Samir Mane, i dyti Shefqet Kastrati, i treti Vasil Naçi, i katri Tom Doshi, i pesti Frend Kuqi, Aleksandr Pilo i gjashti, i shtati Irfan Hysembeliu, Renis Tërshana i teti, Artan Dulaku i nënti dhe Aleksandr Frangaj i dhjeti. Përsa i përket renditjes e kapitalit neto, i pari është Samir Mane, përsëri, i dyti Shefqet Kastrati, i treti Grigor Joti, i katër Rok Gjoka, i pesti Agron Shaplo, i gjashti Renis Tërshana, Agim Zeqo i shtati, Tom Doshi i teti, Serafin Orgocka i nënti dhe i dhjeti Lefter Kalo. Ndërsa përsa i përket fitimit neto në vit, përsëri i pari këtu është Samir Mane, i dyti Shefqet Kastrati, i treti Vasil Naçi, i katri Behar Cuka, i pesti Tom Doshi, i gjashti Besnik Sula, i shtati Renis Tërshana, i teti Edmond Leka, i nënti Dajet Ismaila, i dhjeti Aleksandr Pilo. Për të bërë dhe një sqarim të fundit, në të treja këto tabelat, ka biznesmen që mund të i shofim në tabelën e parë përsa i përket vlerës financiare të aksioneve, po që nuk mund të shofim në tabelën e dytë, për faktin sepse në vitin 2017, sepse studimi bazohet e këtë dhenat financiare të mara në mënyrë zyrtare nga QKB-ja, në vitin 2017, një person mund të ketë vlerën e aksioneve të tij, aksionet takues në një vlerë X si pas renditjes, por që nuk mund të ketë kryer fitim, le të themi kështu, në atë vit dhe nuk është në një tabelë tjetër ose njëta gjë edhe për kapitalin neto. Ne gjykojmë ose unë personalisht gjykoj që tabela e parë për mua ka një rëndësi sepse për të matur realisht pasurinë e vërtetë të individëve, sepse po më marr një shembull banal, një person mund të fitoj vitin 2017, mund të bjerë dhe një telebingo, ose një lotari e madhe, mirë po s'do të thotë që ai është më i pasur në 2017 për vitin që kaloi. Dhe në fakt, dhe këtu e mbylla, pastaj do hapim diskutimet edhe për të tjerët, ajo që vjet re është që në disa vite me radhë, po thuaj se 3 ose 4 të parët nuk është se ka ndonjë ndryshim. Samir Mane dhe Shefqet Kastrati, për shembull, janë dy të parët në të treja tabela. Kjo është ide.